Leximi ju bën ushqeçës është projekti i USAID-it Maqedoni, i cili do të realizohet në shkolla të përzgjedhura nga të gjitha rajonet në Maqedoninë rurale dhe urbane, dhe qëllimi i aktivitetit është të përgjigjë nevojave të këtyre grupeve të caktuara qëllimore, duke marrë parasysh diversitetin etnik, gjinor, social dhe gjeografik. Ana Dimovska nga shoqata Hapas Hapi, e cila është edhe implementuese këtij projekti, thot se qëllimi është nëpërmjet aktiviteteve të ndryshme, të forcojmë fëmijët dhe t'i testojmë. Ky projekt ka për qëllim të punojmë me arsimtarët dhe me nxënësit e klasave të ulta, do me thënë nga klasat e para të arsimit, të ciklit të parë të arsimit fillor, dhe do të punojmë së bashkë me të që ta që t'i përmirësojmë aftësit e matematikës dhe gjuhës amtare në shkolla. Do me thënë do t'kemi testime të ndryshme me qëllim që ta përcaktojmë nivelin e dijes të nxënësit në klasat e para. Do t'botojmë libra dhe materiale, resurse të ndryshme, do t'kemi zhvillim profesional për arsimtarët, edhe do t'kemi aktivitete të ndryshme interesante dhe kreative me prindërit, me fëmijët, me qëllim që do me thënë që në një mënyrë interesante t'i prezentojmë matematikën dhe gjuhën amtare. Ky aktivitet sot ka filluar në shkollën fillore Kikish, ku nxënës të klasave të ulta nëpërmjet tregimeve e kanë filluar fazën e dytë të projektit Leximi u bën ushqeçës, ndërsa më pas këta nxënës do të testohen. Drejtoresha e shkollës fillore Kikish, Slavka Mitrusheska, thotë se kjo shkollë ka qenë bardhë se shumë projekteve dhe tani me këtë projekt do të forcojmë dijen e nxënësve. Në fazën e parë të këtij projekti ka qenë edhe shkolla fillore Migjeni.